Atëherë, mirë se vjen kushdo. A e ftojmë musafirin që vjen sonte? E ftojmë. Me thonë që vjen Tariki, a beson? Tariku flejt është këtë kohë. Ma merr menja. Hajde Tariki, e ftojmë Tarikin. Bravo, me ta të kitë të moja. I ure, i burrë i fort? Po. Ha, mirë? Po. I fort shumë? Po. Kush është ky? Babi. A po hopi është Me në orë? Do të kitë e molla, bravo. Në orë një orë, Po. Po unë këshe e flejt është të të babi këtë. Bravo. Po. Hej, Tariki se kishmi munu shumë na. Po, Tarik, a e do babin shumë, a? Po. A janë të vërteta ato që i tha krejt babi? Po. Na tha që ti je shumë i fort. Futboll lun mirë? Po. Në pesë që i ki në shkollë krejt? Po. Bravo. S'po të ngusmi ma shumë. Fitim. A ki me thonë nëjse babi? Po. Hajde, çfarë do me thonë për mami, për babin? Mami edhe mami, sa më kanë ndihmu për zemër, edhe krejt kanë go për mu vëzë nëpër spitale. Bravo, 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 bravo. Po të kanë ndihmu shumë, bravo. Fitim, se këshmi lullë ma shumë se është ti ju ke kushtu konë kreve, herojve kështu, po djali tam burra e ke qitë e konë. Jo kongë se kom qitë kështu, po gjithmonë e ka kjo një kongë që në sërët, në i tariku i vogël, ja kënoj një kongë. Kështu që nështë atë qika së midhnohet, sa dhe ajo, thot e mu. E përshëndesim me qika që ka? Jamela. Jamela e përshëndesim me duartrokitje. Fitim, s'kena për ty e burë sonte pak, një kongë për Tarikin e meriton. Gjithsesi, gjithsesi. Tariku i vogël Princi i babit Në jetë solli lej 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 Mami dhe babi Për çdo dit, për çdo nat Zemra babit shkon tuj plak Tariku i vogël u rrit ma shpejt Ty t'ka babi për kimet Për çdo dit, për çdo nat Zemra babit shkon tuj plak Tariku i vogël u rrit ma shpejt Ty t'ka babi për kimet Dhe faleminderit shumë për këto emocione që na sollët sonte bashkë me Tarikin. Unë falenderoj shumë. Faleminderit shumë, Sadri, shpresoj që ky rrëfim u kanë edhe një mesazh i mirë edhe për njerëzit, edhe për prindit, kështu që shpresoj që edhe ata me kalu, ata që e kanë këto sprova me kalu shumë lehtë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Duartrokitje për Fitim Gashin këngëtarit tonë. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit shumë. Bono i fort Tarek. Faleminderit. Të dua sa Drenicën. Faleminderit shumë, ha. Jo, faleminderit, faleminderit shikuesve që na ndjekët. Natën e mirë, kaq ishte për sonte, shihemi javë tjera. Faleminderit shumë.